pana nukina frik ashtetin, asata hajna që mund tjenë hajna ksolash, e hajna lopsh, e hajna bicikletash, unë nuk i kam frik heq se më kanë përdit në trukë mëllë. Ismet Çekoria u vra në një atentat pranë shtëpis nga ku bëri këtë deklarat 4 ditë më parë. 57-vjeçari u sulmua me breshëri armëzjarri në rrugë në lagjen Guerrilla. Burimet thanë se Ismet Çekoria mori 7 plumba në pjesë të ndryshme të trupit. Fillimisht ai mbeti plagosur rënd dhe ndroi jetë rrugës për në spitalin rajonal të Shkodrës. Nga të dhënat e para, ekzekutori 57-vjeçarit ishte një person i vetëm i cili pas krimit u largua nga zona dhe humbi gjurmët. Policia e Shkodrës sekuestroi pamjet e kamerave të sigurisë dhe pyeti dëshmitar në zonë për identifikimin dhe më pas arrestimin e vrasit. Ismet Çekoria është baba i Bajram Çekorjes, 24 vjeç, aktualisht në kërkim për atentatin ndaj Alban Bruçit, po në Shkodër mbrëmjen e 25 gushtit, në bashkëpunim me Tornado Fushën. Më 29 gusht, 57-vjeçari në një deklarat për mediat shfaqsoi të birin dhe akuzoi se po sulmoheshin nga banditët me pushtet, ndërsa policia akuzoi se i rrethon shtëpinë sa herë në Shkodër kanë ngjarje kriminale. Çdo ngjarje që ndodh në Shkodër, më rrethohet shtëpia. Janë bë i grup bandash me bandita, bashkë lidhën me bandita, dveshën me pushtet. Që djalin tem e kanë frikë edhe dojnë që s'ban me fut mërën. Policia e Shkodrës ka ngritur një grup të postaçëm hetimor për të zbardhur vrasjen e Ismet Çekorjes, ndërsa për momentin mbetet e paqartë nëse krimi lidhet me ngjarjet e fundit në kryeqendrën e Veriut apo konflikte të vjetra që ata mund të kenë pasur ndër vite.